Gjykata e Fejt ka dënuar me një vit burgim këngëtarin Luiz Ejlli. Dënimi i tij ka ardhur për shkak të falsifikimeve të dokumentave në mënyrë që të arsyentonte burimin e pasurive të palishme të një personi tjetër, dokumente këto që janë përdorur në vitin 2012 në prokurorinë e Lushnjës për justifikim të pasurive në fjalë. Bashkë me Luiz Ejllin, me 18 muaj burgim është dënuar dhe shtetasi F.A., i cili akuzohet për kryerjen e vepës penale, falsifikimi dokumentave kryer në bashkëpunim. Mediat kanë shkruar se prokuroria e Fierit ja shqiptoi këngëtarit dënimin me 12 vite burgim për falsifikim të dokumentave në bashkëpunim. Raportohet se vepra ka ndodhur kur ai posedonte vulën e noterit në vitin 2015, edhe pse Ministria e Drejtësisë ja kishte heshtur të drejtën për ushtrin të këtij profesioni. Pavarësisht vendimit të gjykatës, kjo çështje pritet të shkojë tek gjykata e Apelit, e cila nëse konfirmon vendimin e dënimit, Luiz Ejlli do të shkojë në burg për falsifikim dokumentash.